Eliona kisha pas qef me Edin, Dark. Doje që me... Këto, këto me shumë sinqeritet, vallaj me Nailin, me kthy edhe njerë. Ah, vallaj, dhe ajo me shumë sinqeritet është pranu. Ja, tash po flas, fal, tash po flas. Ky ani ky pe kthen në ekran. Une me shumë knaqësi, Me Nailin. Prit, o vlla, o vlla, nuk është, on, o vlla, nuk është diçka që po të nënçmoj. Prit. Veç po don me O qit vlla, dark. nënçmoj bre, unë, s'po të nënçmoj o burr, o prit, nuk është këto me të gucë ose me m'gucë. Unë me plot respekt isha pas që me hongër një darkë me i gjertë. Jo. La, Dhe mu po. më Arditin. Ja, bëna shaka. Tash është për zemrës. Une, A Benin kisha pas qef me Kushtrimin. Me Kushtrim. Po, vallaj po. Sasën me Londrimin. Klodin e kisha lënë me Alban. Hajde që tash. Po, rregull dhe. O vlla, tash vazhdoni. Arditin amo, e, amo veç pak, me me sinqeritetin më të shkurtën madhe, për gjërat po, për çfarë jetësore. tematike me bisedu që ata dy banorë. Po, kurse tonin Dark kisha lënë pushim. romantike. Dark romantike mes dy personave. Okej, Amo ju vish mja fut, po me Jo, sinqeritet. jo. Hajde. Dark romantike. Okej, shumë sinqerisht. Shkurta Ludo. Grazie. Shumë sinqerisht. Shkurta Ludo. Hollywood Met Gala, bravo. Yes. Me gjithë shef. Që se Okej, kjo pranon, Dark romantike, këto e kom hap, ta zi se jo rasisht, po e them që e di që ju shkon. pak të njona e palës, po e ceki cila ka pëlqim, Benita me Klodin, kisha pas qenë me pa një dark romantike kështu tamam. O, Klod, o, i mulle Po, sherë. realisht, kisha Shpjegoja pas këtij qenë me shoki pa tënd. edhe një dark mes Elit edhe Edit. Na jena të fol, veç kështu. Bravo. Po, oljo të se... Ani haj, që? Që ki, o, shejtan. Arditi me... Jona me Londrimin i dorë. Ja, fal, jo. Ti fol për veti tani. Mendimi Po lidhje, kom drejt me dho mendim. Mendimi ti. Dark romantike... Me Sandër me ton. Ja, ka dal. Suzana me. Oj, oj, Benita. A ke sot pe? Se di, kisha pas qef me pa Tonin me Dolce, një dark romantike. Tu edhe unë e kisha pas qef, po nëse duhet. Ka, Me Dolce? Po, me Tonin, po. Po. Po, Unë me kë? Me Me Tonin. Tonin. Ani, pse jo, ban. po. Pëlqej ajo. Vallai. Që ta, u. Okej, kish, no. Ta kam analizuar para tre. Hygerten, dark romantike. Prit o vlla, prit o vlla. O vlla. Okej, vazhdo. U mu kuan. Çka e, a shkurte? A s'u ka i pritet shkurte sa çka? Ja, unë s'ka shans. Lajmar, a ka mundësi për shkurtën qëtash bre me bu naj sen, se Po s'u ti shka i thuj pritet? çka dush unë s'livriti. Ty. Dy labat. Po veç më njoft ma mirë se e keni një farë urrejtje kështu. Ja, pa problemi që unë nuk notoj, ai noton. Ka Rregull. nis pak fani e kështu dhe me këshyr që shpo. U kry, kjo është mendimi jot, vazhdojmë. Kush o met? I Gerta dhe Alba. Albe. Edhe Kushtrimi. E, s'ka njerëz mua, çka? Alba Kushtrimi. A, Bia, dark romantike. Jo, po, se Problem, aty se po. shtash po vjen mja veç mja fut kot. S'kam. Shtash veç shadin kot. Se s'janë me dikush. Edi, vazhdo. Vazhdo, kon kishe pas qef. Hajde dhe veç tuj do jam në hajde tuj. Thuj, veç nisja, hajde pi meje. Hajde, Ed. Hajde pi meje nisja. Lëndrimin... Vallaj, s'po di. Oj, do që, oj Suzana, ti dëgjoj. Lëndrimin me.